Është i pamohueshëm fakti që 2023-shi ishte një vit i mbarë për ekonominë. Pas disa goditjeve të një pasnjëshme nga brenda jashtë, më në fund vendi kaloi një vit më të qetë. Më së fundmi, ekonomia përjetoi një vit normal, pra pa pandemi, pa tërmete, pa kriza geopolitike, dhe kjo i ka dhënë një lloj frymarrje ekonomisë në tërsi, po dhe aktorëve në veçanti. Po aq i pa kundërshtueshëm është edhe fakti tjetër, 365 ditët e lëna pas nuk ishin të lehta për shqiptarët. Për shtetin, okay, por ndoshta turizmi ka ndikuar, duke qenë se kanë qenë shumë turista këtë vit, me sa kanë parë edhe nga statistikat, tani sa të vërteta janë këto statistika nuk e di, por për ne si qytetarë, domethënë pak me vështirësi. Qeveria thotë që ekonomia e vendit, arka e shtetit është mbushur mirë këtë vit. Për ato. Për ato, se për ne, ne për në vend. Nga qepi, unë pensionist e jam. Viti vështirë, më i thjeshtë. Po, për pensionistët një herë,